Gjermanisë dhe Francës. Binden i Serbinë, binden i Serbinë që të pranoj diplomat e universitetetve në Kosovë. Bindeni që të pranoj patentën e shoferit në Kosovë. Bindeni që të pranoj një mëri i gjërash. Bindeni Vučićin. Mund keni bindur, nuk jam unë personi që duhet ta bindni për ta heqë kufirin Kosovë-Shqipëri. Çfarë po flasim? Po ulni, ulni në të tavolinë shikoni në sy dhe shikoni në bindur apo jo. E di që kryeministri Rama është ankuar në kryeministrat e Kosovës. Në dy të fundit është ankuar kryeministri Rama. Edhe i ka thënë që nuk po arrit ta bëj bashkimin me ta. E tash, kur jemi në prag një kryeministri të rinë Kosovë si puna ime, me cilin mund të merret vesh, ç'ne kjo ngutitash me Vučićin e Zaevin në Novi Sad edhe over. Pikrisht tash, kur në Kosovë po vjen kryeministri, po kryeministri i Shqipërisë nuk ka vetëm një çështje, ka shumë çështje. Mund bashkëpunosh e mund të integrosh Kosovën me Shqipërinë, siç e ke ndërruar nga hera, e pas kanë penguar Mustafa dhe Haradinaj, ja bëje me Kurtin. Po si shpjegoni atë? Ju vet keni një përgjigje si e shpjegoni? Është pyetje për mua. Jo, nuk më shpëtej. Bushat. Bushat për Schengenin dhe qëndrimin e Albin Kurtit lidhur me të. Un kam qenë kritik në fakt për iniciativën e Ramës dhe Vučićit, pse se ka një kontrsens shumë të madh. Ka një kontrsens në faktin që dy njerëz që na propaganduan për një vit e gjysmë që ne jetojmë më mirë duke ngritur mure me njëri tjetrin, pra duke vendosur kufit etnik, tani thonë me njëre ndruan që neve jetojmë më mirë duke zhdukur çdo mur. Por nga ana tjetër, kur e sheh këtë me rezervat që ju shfaqni, thonë, ore, këta të dy që janë në ekran, për të bërë protagonist, shesin çdo parim. Ndërsa Albin Kurti, sa heri vjet një propozim në tavolin, alternativa është vetëm jo. Pra, si të shvuajnë këta nga pot pa e sapë, ju mund të duhet përgjigjeni për pot pa e sapë. Unë dhash edhe një propozim konkret sonte, Federatën Shqiptare, e cila mund të ndihmoj edhe Federatës Evropiane një ditë. Bashpunim Kosovë-Shqipëri. Me qërast, s'kemi nevoj të kemi dy akademi në shkencëve dhe të artëve. Jo. Kjo që pyetja ime. Mund duket ashtu, por unë po ju tregoj se si është. E mandej si duket, vendoseni vet. Federatë Shqiptare, me çrast, ne i japim prioritet një, le ta quajmë aleancë ballkanike, ku shqiptarët në njërin krah kanë kroatët e në krahun tjetër bullgarët dhe koordinohen me Sarajevën, Podgoricën e me Shkupin. Edhe kjo është karshi Serbis, e cila vazhdon të flirtoj me Rusinë, dhe nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Ka një intervistë Kadare para disa viteve, shumë të bukur, ku po e parafrazoj kuptimin, thot kështu: midis mosnjohjes dhe gjenocidit është vetëm një hap. Sa i thot ti s'ekziston. Pra vrasja ndaj teje nuk është krim, si ti s'ekziston. Serbia thot ti s'ekziston. Dhe unë jam kundër trajtimit të Vučićit, duke i mbyllur sytë e veshët nga këtij qëndrimi. Që mund të jetë praktike ka qeveria e Kosovës të nesërme që ju merrni detyrën për të bërë disa nga këto gjëra që janë dëshirueshme nga të gjithë. Pra, unë do të bëj pyetje vetëm një gjë fare konkrete. Të nesërme në detyrës tuaj, a do t'i lejoni, a do t'i ndaloni makinat me targa serbe në territorin e Kosovës siç ato ndalojnë ato? Po apo jo? Jo, po, unë po ju tregoj. Pse thoni të nesërme? Unë në javën e parë të punës, po vetë javën e parë, edhe në muajin e parë do filloj dialogun me serbët e Kosovës. Në muajin e parë do të takohem me zotrin Borrell, i cili është pasardhësi Mogherinit. Do të shqyrtoj 33 marrëveshjet. Do të takoj komunitetin e biznesit dhe qeverinë. Do t'ju dërgoj letër Brukselit, e Washingtonit, e Berlinit, e Beogradit. Dhe në bazë të përgjigjeve tyre do të vendosi. Nuk do ta bëj ditën e nesër. Kështu kanë bërë dhe kryeministrat e tjerë. Jo, s'kan bërë kështu. Dhe ata çka kanë, kështu kanë bërë. Dhe ata kanë dashur reciprocitet, dhe ata kanë. Kryeministrat e tjerë kanë vjedhur Henri. Çka, të lutem. Është një temë tjetër. Kryeministrat e tjerë kanë vjedhur. Do ta shohim kjo zonë benefitin e dyshimit. Ta shohim, po ka gjëra që si shohim se i kanë vjedhur ata. Patjetër, patjetër, është temë tjetër. Edhe një herë, po. Kur ta filloni reciprocitetin dhe si? Po që se nuk do mundeni ta bëni, çfarë të bëni? Po jo, unë po ju tregoj hapat që do të ndjek. Dhe këto janë çështje javësh, nuk janë çështje vitesh.
Se reciprociteti është pavarësi reale, është kuptimin është njohje universale reale, subjektivitet ynë. Njohje reale. Po pra, është më mirë se njohja. Do hapa që thatë kanë bënë me dialogun. Okej. Atëherë, midis kanë bënë raporte me Serbinë. Unë mendoj që kur ti u përgjigj gjithsesi që nuk do të jetë në Durrës, pa reciprocitet. Jo, dhe Schengeni mendoj që merr ezaurimin e mjaftueshëm. Unë mendoj që nuk u përgjigj interesi i Serbisë për mini Schengen, a dit s'lësh. Interesi i Serbisë për mini Schengen është kjo. E para, të shfrytëzoj dy autostradat tona shumë të shtrejta miliardëshe, ku ajo s'ka investuar asnjë cent, dhe tash të dalë në Durrës prej nga Kosova e merr 75% importeve. Pra, ti ketë gati autostradat, se ne kemi paguar për autostradat në Kosovë. Edhe ju keni paguar për ato Shqipëri, edhe ajo si prodhëmtaria kryesore e Ballkanit. Mirë, breku vetëm. Pse juve e shikoni gjithkohës, domethënë në rastet duhet kundër, ju konkretisht, po në përgjithësi ata që vjen në opozicion të disa ideve. E shikoni për dhënë një argument kundër, thoni gjithmonë interesi i Serbisë. A pse nuk i shikoni një herë cili është interesi i Kosovës dhe i Shqipërisë, i faktorit shqiptar në gjithë këtë histori, përpara se thoni interesi i atij zotërisë që kemi atje. Ndoshta ai mund të ketë ca mendje të mbrapshta, por duke qenë të mbyllur dhe duke thënë që un po i çoj ca letra dhe pastaj do pres përgjigje, a mendoni ju që po e zgjidhni këtë histori kështu? Jo, po po largoni frikën dhe po merrni vërsë se ç'interesa ka ai. Po nuk keni asnjë mundësi të tiki ta zgjidhni, nuk ka dyshuar asgjë radikale. Po ideja është merreni me qetësi. Jo, me shumë qetësi e marrim neve. Puna është që qetësia juaj për të pritur letra është çeveri. Besoni, keni pasur të gjitha arsyet nervozoni deri tash. Tash është shumë më mirë puna. Se vjen qeveria re në Kosovë. Pse? Me ide shumë mirë. Me ide shumë të qira. Pse nervozoheni deri tani? Zoti Kurti, pse deri tani? Se ju po mund të gjeni ta kuptoni. Po çfarë gjendje na kanë sjellur qeveria? Se dhe Mustafa dhe Thashi dhe Radina i donin reciprocitet, donin mjohjet në ndërsjellje. Një minutë. Që në Shqipëri. Katër fish më shumë importoni sa që eksportoni. Deficitin tregtor keni të mërshëm. Në Kosovë, deficiti tregtor është 40% të brutoprodukti vendor. Po? Forca dominuese në kuptimin e prodhimtarisë në Ballkan nuk jeni as ju as ne, për Serbia. Nga tregu i lirë, Gjermani, Francë, në rastin më të mirë, megjithëse shumë francezë nuk do të pajtoheshin, përfitojnë të dyja. Nga tregu i lirë, Gjermani, Somali, dihet kush përfitonon. Pra, mos e bëni naivin që nga ky princip nuk e dini rezultatin. Nga pikpamja ekonomike është e diskutueshme, por ne kemi edhe nga një pikpamje politike, historike e morale. Vučić ka qenë ministri Miloševićev. Ne në Kosovë kemi 10.000 civil të pambrojtur e të parmatoshur të vrarë. Alban na i kanë vrarë 1.000 fëmijë, mos më ndërprej tash. Na i kanë vrarë 1.000 fëmijë. Na i kanë vrarë 1.000 fëmijë në Kosovë. 744 shqiptarë i kanë ekshumuar nga varreza masive në Batajnicë, ku tash është poligon gjuajtje për ushtrinë dhe policinë dhe nuk ka asnjë shenjë që ka qenë varrezë masive, e ka bërë ky Vučić, i cili ka interes të duket sa më bukur me Ramën e me Zaevin të cilët i dështoi para 3 viteve Puçi. Në këtë mënyrë të rrafshohet historia e tij kriminale. Kosova është e vërtetë e Serbisë. Ai është i interesuar që të lidhet me Shqipërinë dhe të paraqes Kosovën problem. Do ulesh me këtë kriminal? Po me këtë çështje ulem unë gjithmonë. Okej. Okay,